pushtetar dhe ish pushtetar të niveleve të ndryshme, po dënohen për korrupsion, fshehje pasurie dhe mashtrim e pasurit, por emrat e tyre po mbahen të fshet, edhe pse jo në nivelet më të larta. Drejtësia shqiptare pas reformimit falangazhimit të SBAB-s ka nisur të veproj, por në të njëjtën kohë, po vepron edhe kodi I mafjes, ku gjithçka po mbahet e fshet për të shpëtuar nderin e ajdutëve të certifikuar dhe të vulosur me vendime gjykatash. Që nga viti 2015, Inspektoriati I Lartë I Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive, edhe pse një institucion I kontrolluar nga Ilir Meta dhe Edi Rama, ka kallëzuar penalisht rreth 500 funksionarë shtetror për fshehje pasurie, mashtrim e pasurit dhe pastrim parash. Emrat e të kallëzuarve po mbahen sekret për vitesh nga vet ILDKPKI, prokuroria dhe gjykatat me ndërhyrjen e politikës. Emrat u mbajtën sekret nga ish kryeprokuroria Adriatik Lalla, I cili po dënohet vetë për korrupsion, më pas nga pasuesia e tij Arta Marku dhe tashmë nga kryeprokurori aktual Olsian Çela dhe kreu I SPAK-ut Arben Kraja. Nga ana tjetër, gjykatat kanë marrë një vendim antidemokratik duke fshehur vendimet e dënimit për korrupsion dhe fshehje pasurie, edhe komisionet e vettingut I fshehin dosjet e pasurisë të gjyqtarëve dhe prokurorëve të korruptuar, që japin dorëheqjen sapo u kopsitë dosja, edhe Këshilli I Lartë Gjyqësor I fshehë emrat e gjyqtarëve që japin dorëheqjen apo që procedohen për shkelje të ndryshme. Pra, po zbatohet kudo kodi I mafjes që shqiptarët të mos marrin vesh asgjë se kush janë pushtetarët që I vjedhin. Kodi I heshtjes po zbatohet me pretekstin e sekretit shtetëror, por në të vërtetë është një pakt për të mbrojtur nderin e ajdutëve dhe të korruptuarve, por edhe për t'i ricikluar ata në pushtet. Jo të gjitha dosjet e korrupsionit dhe pastrimit të parave janë mbyllur, vetëm nga verifikimi I formularëve të dekriminalizimit. Zbulohet se janë dënuar disa pushtetar për fshehje pasurie dhe korrupsion. Formularët janë sot e vetmja formë për të mësuar se kush janë dënuar për korrupsion dhe fshehje pasurie, ndërsa nuk dihen emrat e tjerë të dënuar, të cilët nuk kandidojnë dhe përjedhojnë, nuk plotësojnë një formular. Mendohet se numri të dënuarve deri më sot është 30, por gjithçka mbahet sekret. Gjithashtu, nuk dihen emrat e rreth 470 zyrtarëve të tjerë të kallëzuar dhe se cilit I është mbyllur dosja, me sa duket, për të thyer këtë kod mafioz, duhet edhe një herë ndërhyrja e SBAB-s. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.